Akoma më bukur do të vazhdoj ky program me të ftuarit tan special, ashtu sikur se dini në fund të këtij programi e kemi traditën më që të marrim personazhe që gjithë ju i njihni dhe i keni për zemër. Kështu janë edhe dy personazhet që do të na bashkohen virtualisht tani në studio. Ata janë drejt për drejti nga Parisi, është Genc Tukiçi dhe Nadia Tukiçi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju keni ardhur në program. Mirëmëngjes. Është kënaqësi e madhe që ritakohemi kështu profesore dhe Nadia. Në fakt unë jam frymzuar për t'ju ftuar edhe një herë më shumë në program nga të gjithë videot e pafundme dhe shumë të bukura që keni kënduar Babe e Bi. Faleminderit shumë për ftesën. Dhe ne me që kemi ardhur në studion tuaj tani po na duket sikur jemi në shtëpinë tonë atje tek ju. Kemi ardhur ne tek ju. Kemi ardhur, po faleminderit shumë. Faleminderit shumë, unë jam shumë kurioze të di nga se lindi kjo dëshirë për të bërë muzikë të tillë ku profesor Genci bie pianos, Nadia këndon dhe këto video kaq të bukura postohen në rrjetet sociale në Instagram. A, përgjigjem unë, po. Po ne, kur kemi qenë një herë në kaluar në studio tek ju, nuk e di a ju kujtoj, po në një nga pyetjet që Ariola mund të me tia, sepse më falë për këte... Po, me ti mund t'i flasësh. Me ti. Pa tjetër. Ariola më ke bërë një pyetje që pse ky bashkëpunim me Nadia. Dhe ne kemi, me që unë jam djali Ibrahimit dhe Nadia Mbesa, ne pas një pretendim, si me thanë, si thënë Shkodër me banamin, por vetëm duke qenë se me e kujtu, si me thënë unë babën dhe Nadia Gjyshin, lindi kjo dëshira ka kohë, nuk është që ne me atë njërën tonë modeste ne të bëjmë këngët e Ibrahimit, po edhe perla të muzikës shqiptare dhe pse jo, dhe botrore. Po si fillim ne duam, si me thënë, atë trashëgimin kulturor, ta vazhdojmë në familje dhe këshu lindi ideja, pak nga pak filluam me Nadën dhe tani po bënë, kjo korona na obligoj, si me thënë, duke qenë se jemi më shumë bashkë, që ato planet që i kishim të shtrira në kohë më gjatë, t'i bëjmë... Më ngjeshur tani më, koha mjafton. Është një projekt që ne kemi diskutuar këtu në studio edhe që ju na e treguat dhe na e zbuluat diçka në lidhje me rikthimin e këtyre këngëve shumë të çmuara shqiptare. Më erdhi mirë sepse atashimi i dy realiteteve, si që është ai i muzikës klasike ose e kësaj lloj forme të bërit muzikë me rrjetet sociale, që është absolutisht një nga gjërat më moderne që mund të jetë aktualisht duke parë njerëzimi, pikërisht rrjetet sociale, atashimi i këtyre dy teknologjive, ose më saktë këtyre dy realiteteve, ishte shumë interesant. Si ka qenë reagimi i publikut, si e kanë pritur edhe postimet që keni bërë në Instagram? Po, unë kuptoj një diçka, që sa më shumë koha kalon, njerëzit nuk kanë nevojë të hajnë vetëm të ushqen për stomakun, po kanë shumë nevojë, ka dalë evidente me koronën që të ushqen shpirtin. Në këte kontekst, këto postimet janë gjithmonë nuk janë të mirë pritur nga publiku, duket si kur kanë etje dhe kanë uri për të hangur ushqim shpirtror. Dhe në këte rast, është pozitive për të gjithë, si me dhëmë për ne që bëjmë muzikë, po dhe ato që digjojmë. Është një loj komuniteti, një shumë një ardhë. Po konkretisht, kush e menaxhon Instagramin? Besoj se e vogla, apo jo? Naturisht, nuk mund pretendoj, unë jam fare, po Nadia, brezili është. Atërën e Nadia duhet a di se mua më ka një nga ndjekset më të flakta, se unë jam gjithmonë aty që dëgjoj muzikën që bëni ju edhe që e lançoni kështu në Instagram. Unë duhet a pyes pak Nadia në time, a është trëmbur nga gjithë kjo situatë dhe si po e përjeton këtë loj mbyllje në ambjentet e shtëpisë? Unë... Me gjithë se është pak e vështirë, nuk e jetoj keqë, do me thëmë, po e kaloj jetën e përdiqme si gjithmonë, vetëm se nuk po dalë për me shku në shkollë edhe nuk po i takoj ma shokët dhe shoqet, por kur qohem, pastaj po haj, po shkoj me bavrap edhe pastaj po i baj detyrat, po baj gjanat që bajnë qefë edhe kaqë, dhe me thënë, nuk ndryshon shumë për mu. Ka ndonjë gjë që të mungon në këtë periudhë, Nadia? Po, pa tjetër që më mungojnë shoqet dhe shokët, me dalë, më mungon kontakti njerëzor edhe fizik, po këte do vinë, të me.
Patjetër, patjetër do ndryshoj gjendja. Nuk e di profesor Genci si është aktualisht gjendja në Francë dhe në Paris ku jetoni juve. Po statistikat nuk janë shumë pozitive, por unë jam optimist, jeta vazhdon dhe ne mundohemi të përfitojmë. Edhe për mua personalisht nuk ka ndryshuar, përveç se më mungon shumë jeta koncertale, unë jam shumë pak në shtëpi, por në Shqipërinë thojmë ka e më keq, ka edhe më mirë. Do më thëmë nuk është një, duhet me mendu që ka shumë më keq dhe duhet me mendu nga ku vim dhe ku shkojmë. Në këte kontekst, do të thoja, duhet me ndu që ka njerës që kanë humbur njerëzit nga kjo pandemi, dhe është fatkejsi shumë e madhe. Do në këte kontekst, ndjej vetën të privilegjuar që bëj muzikë, jam në shpi dhe është një privilegj. Do nuk kanë ndryshuar shumë. Po për ju, Zoti Genc, ka ndryshuar rutina e ditës, apo vazhdojni të zgjoheni në të njëjtin orar, apo ja i keni lëm pak më tolerancë vetes? Jo, do të thoja, nuk ka ndryshuar asgjë, përveç udhtimeve që i bëj për koncertet, bile dhe aty ku unë japësim në akademin, ne kemi filluar me gjithse, me bë muzikë me rrjetet sociale, është një diçka që ju duhet ta kuptoni shumë mirë, është natyra fizike e tingullit që koha që shkon e vjen ka pak vonesë, dhe për muzikën një vonesë e vogël e shumë e rëndësishme. Gjithsesi, në mungesë ne unë mundojmë të japësim edhe nëpërmjet këtyre Skype, WhatsApp. Dhe nuk kanë ndryshuar, bëj muzikë si për para, do më pregatitem si kur do të kisha një koncert nesër, por jam koshend në të njëjtën kohë që kjo nesër nuk do tjetë nesër, po duhet të jemi shumë të durushëm dhe të presim, nesër mund tjetë në basë disa muaj dhe ndoshtë. Me studentët tuaj vazhdoni të mbani komunikimin online? Absolutisht, për dit, dje, sot, nesër, për dit, po, vazhdojmë. Me ato që i thash pak për para, me vështirësit që është kjo shkëmbimi i muzikës, ka një vonesë, po, mundohemi të bëjmë një. Po, masat, cilat janë masat që keni marë për të mbrojtur nga kjo situatë, cilat janë masat? Po, masat janë duke i përsëritur aq shumë sa tani janë bërë gati, do më thënë i dim përmend që kjo higjiena e përditshme, distanca dhe edhe përdorimi i maskave që me qësë akoma në Paris ku ne jetojmë nuk është bërë obligator i detyrueshëm, po njerëzit e vejnë shumë, edhe ne kur dalim me Nadjen e vejmë një maskë, që jo vetëm për të mbrojtur vetë vetëm, po edhe për të mbrojtur të tjerët. Qëfar bëni tani më shumë që jeni të katërt në shtëpi, si e kaloni kohën, kaloni shumë kohë bashka, po gjithë e cili meret me angazhimet e veta dhe me pasionet e veta? Kalojmë kohën ashtu si që kemi bërë për parë, do më thëmë të pak të në vaktet këto kur hajmë së bashku, por kohën tjetër gjithë e cili punon me, do më thëmë nuk është ajo pjesa, si më thëmë nuk kemi në pushime ose pjesa e qefit që mund thevi, po punojmë edhe lexojmë ose merremi me aktivitete. Me aktivitetet tuaja nuk ka ndryshuar diçka esenciale në jetën tonë, vazhdojmë si përpara. Juve profesor ishit në mes të koncerteve të turit së bashku edhe me Imva Mulën edhe me Olen Qezarin, megjithatë nuk e di në këto kohë ku koncertet janë ndërprerë, unë mos gaboj kam parë një video që ju e keni realizuar të tre së bashku. Absolutisht, është një mungesë reale që bëjmë muzikë të tre së bashku. Na prisnin e vinim koncerte shumë të rëndësishme që ne i pregatisnim, por është një fatkesi, adaptojemi me këte realitet të ri, po telefonojemi shpesh dhe kemi projekte me këte teknikën e re, do më thëmë që të gjithse cili në online dhe gjithse cili në, sepse korona në ka zënë, unë jam në Paris, Oleni është në Romë dhe Inva në Moskabojmë është në Tiranë. Do jemi blokuar gjithë e cili në tre vëndet të ndryshme, por akoma kemi projekte të tjera që do në vijim, mendoj dhe këto ditët që do vijim do dalin disa registrime që kemi bërë. Edhe dashtë zotit a kalojmë këtë situatë sa më shpejt mënyrë që edhe ju t'i riktheheni koncerteve tuaja që janë aq të bukura me artistë, kaq të mirë dhe kaq të çmuar që kemi neve në vendin tonë. Mund të bëj një pyetje që është totalisht jashtë korrit, por jam shumë kurios të di nëse Nadja ka TikTok.
Jo, nuk kam TikTok. Do të ishte e çuditshme në fakt, dhe po e mendoja ndërkohë që ju ishit duke diskutuar, duke parë edhe backgroundin dhe botën që ju tregonit. Doja ta pyesja nëse vazhdonte të ishte një vajzë e cila kishte edhe këto pasionet e vajzave të tjera apo ishte krejtësisht klasike. Për mendimin tim më mirë që se ke TikTokun. Po, nuk e njoh shumë mirë TikTokun, po nuk e kam. E shikoj edhe herë, po nuk e kam shumë qejf, por gaj herë me pëlqen se është pak kështu komike dhe më bën me qesh, por ja, nuk e përdor vetë. Nadia, ne kemi aktive në Instagram. Neve në fakt që nga fillimi i programit kemi vendosur disa nga këngët që ju i keni hedhur tani më në Instagram. Nuk e di nëse do të kemi mundësi të dëgjojmë diçka live apo të vendosim materialet që i kemi tani më. Si të doni ju, ne mund të bëjmë. Nëse mund të improvisojmë diçka do të ishte shumë e bukur. Absolutisht, kemi pak kohë televizive apo? Nëse ju duhet që të krijoni të gjitha kushtet? Jo, s'ka, ne mund ta bëjmë. Kemi kohë, gjithsesi kemi kohë, po. Mund fillojmë nëse ju jeni gati. Ba, atë unë jam mësuar më mirë live se si më thon më mirë live se kur. Edhe ne ashtu e marrim kënaqësinë maksimale. Çfarë këngë do mendoni që të na e këndoni në këto momente? Po, Ariola, përpara se të filloj, mendoj që t'ju shpjegoj pak, është një këngë që gjithmonë në vazhdim, babai im fatkeqësisht e ka kënduar, babai im Ibrahimi, por nuk ka asnjë regjistrim. Është një këngë që do të thoja është një histori, emisioni ju është shumë i gëzueshëm, po kjo është një këngë e trisht që është një histori, një Romeo Julieta shqiptare, do të thoja. Po ne jemi romantik, kështu që me kureshti do ta dëgjojmë. Mirë, po ja shpjegoj pak me dy fjalë. Është kjo këngë është një jare shkodrane që quhet për mua paska ken kismet. Dhe e dua shumë. Po ju shpjegoj për ju që ndoshta e dini, po e publikut është një histori që është një djalë i ri në Shkodër që dashurohet, po një dashuri e vërtetë, e thellë, e sinqertë me një vajzë. Unë e dua shumë këtë këngë dhe mezi po pres që ta dëgjoj tani të performuar. Dhe është një dashuri e ndaluar sepse ajo është një familje e pasur dhe ky është një djalë i varfër dhe ndalohet kjo dashuri. Dhe ky mbyllet në shtëpi nga trishtimi dhe shokët e vet e thra, është muzikant, e thrasin që të dalë ai nuk del dhe një ditë të bukur i thojnë hajde se në Shkodër bëhen dasma, thot hajde do luajmë në një dasmë. Dhe e nxjerrin si më thënë me zor nga shtëpia. Dhe në Shkodër bëhet aheng në dhomën e nusës dhe duke bë aheng hyn nusja dhe ky shef që nusja është vajza që ai dashuria e tij. Dhe në moment ai krijon te këngë që ka ngel këtë peon që është për mua paska ken kismet që ne do t'ja këndojmë pak tani. Një histori shumë e bukur, ne ju falenderojmë shumë që jeni kaq sportive dhe kaq spontan. Njëkohësisht Nadia faleminderit shumë që po këndon tani për ne. E shijojmë në ditën e re Gent Tukiçi dhe Nadia Tukiçi. Faleminderit. Yeah.
Na keni krijuar një atmosferë fantastike, unë jam shumë emocionuar, një këngë shumë e bukur e interpretuar në mënyrë fantastike, ju falenderoj nga zemra, vërtet, vërtet, vërtet që na dhuruat këtë performantë. Faleminderit juve. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit që e krijuat gjithë këtë energji të mirë, për mua është kënaqësi sa herë që ju kam të dyve në studio, tani jam mësuar që ju shoh të dyve bashkë gjithmonë në emisionet televizive që u kam prezantuar. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit. Ishte një kënaqësi, besoj se edhe publiku nga shtëpia mori atë çka morëm ne në studio.